Norvegjia ka nisur një hetim ndaj ish-kryeministrit Thorbjorn Jagland nën dyshimin për korrupsion që rrjedh nga kontakti i tij me financierin amerikan dhe shkelësin seksual Jeffrey Epstein. Jagland shërbeu si kryeministër i vendit nga viti 96 deri në vitin 1997. Ai ishte sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Europës nga viti 2009 deri në vitin 2019 dhe kryesoi Komitetin Norvegjez të Nobelit nga viti 2009 deri në vitin 2015. Në një deklaratë të enjten, Agjencia Norvegjeze kundër Korrupsionit, Okokrim, tha se i kërkoi Ministrisë së Jashtme të heqë imunitetin e dhënë Jagland si ish-diplomat. Shefi i Okokrim, Pal Lonseth, tha se hetimi do të përqendrohet në faktin nëse Jagland ka marrë dhurata ose favore në lidhje me pozicionet e tij. Politikani veteran përmendet disa herë në një mori dosjesh nga pasuria e Epstein të publikuara javën e kaluar nga autoritetet amerikane. Në një email drejtuar Epstein nga maj 2012, Jagland shkroi: "Kam qenë në Tiranë, në Shqipëri, ka vajza të jashtëzakonshme." Në një email tjetër nga janari 2013, ish-kryeministri norvegjez shkroi për planet për të vizituar ishullin privat të Jeffrey Epstein në Karaibe, bashkë me gruan dhe djemtë e tij, duke shtuar: "Nuk mund ta vazhdoj vetëm me gra të reja, siç e dini." Të hënën Jagland i tha gazetës VG se emailet përmbanin zhargon të sikletshëm që mund të keqinterpretohej dhe tha se nuk i kishte vizituar kurrë pronat e Jeffrey Epstein pa praninë e gruas së vet. Ai mohoi madje të kishte qëndruar ndonjëherë në ishullin e Epstein. Avokati i Jagland, Anders Brosvet, tha se do të paraqiste të gjithë informacionin përkatës hetuesve. "Bazuar në atë që kemi gjetur deri më tani, jemi të sigurt për rezultatin", tha ai për Reuters. Ish-sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Europës, Thorbjorn Jagland, i njohur për deklaratat e tij të ashpra kundër Kosovës, është përfshirë së fundmi edhe në dokumentet e publikuara që lidhen me financierin e dënuar për krime seksuale, Jeffrey Epstein. Në vitin 2004, Jagland kishte deklaruar se mafia kishte marrë nën kontroll një pjesë të madhe të qeverisë së Kosovës, duke thënë se Kosova prodhon pak gjëra të tjera përveç krimit, kur dihet se Afganistani prodhon 75% të opiumit në botë dhe se pjesa më e madhe e tij kalon përmes Kosovës, ka arsye serioze për të dhënë alarmin, kishte deklaruar ai. Në vitin 2010, Jagland kishte kërkuar një hetim më të thellë lidhur me akuzat se kryeministri i atëhershëm i Kosovës, Hashim Thaçi, ishte i përfshirë ndër të tjera edhe në trafikim të paligjshëm të organeve. Duke u mbështetur në raportin e përgatitur nga Dick Marty, ai kishte deklaruar se këto akuza nuk mund të mbesnin pa përgjigje. "I kam lexuar akuzat për trajtimin çnjerëzor të njerëzve dhe trafikimin e paligjshëm të organeve njerëzore në Kosovë. Raporti përmban shumë akuza serioze dhe kam frikë nga pasojat që mund të sjellë", kishte thënë Jagland, duke nxirë Kosovën. Ndërkohë emri i tij është përmendur në dokumentet e lidhura me Jeffrey Epstein, ku në një shkëmbim emailesh të publikuara, del se ai dhe familja e tij kishin plane për një udhëtim në ishullin privat të Epstein, pranë Virgin Islands, në detin Karaibe, 6 vjet pasi Epstein ishte dënuar për tentim të blerjes së shërbimeve seksuale nga të miturit. Emailet zbulojnë detaje të planifikimit të udhëtimit, mënyrën e transportit dhe personat që do t'i prisnin Jagland dhe familjen e tij pas mbërritjes në ishull, ku dyshohet se ka ndodhur shumë nga abuzimet seksuale për të cilat Epstein u akuzua më vonë. Megjithatë, në një email të datës 11 prill, njëra nga bashkëpunëtorët e Epsteinit njofton se udhëtimi ishte anuluar. Në përgjigjen e tij, Jagland, i cili në atë kohë ishte sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Europës, kishte shkruar se nuk mund të udhëtonte për shkak të aneksimit të Krimesë nga Rusia. Jagland kishte vizituar edhe Shqipërinë në maj të vitit 2012, ku kishte zhvilluar takime me krerë të lartë të shtetit. Sipas dokumenteve, gjatë asaj vizite, ai kishte vënë re edhe një tjetër detaj, për të cilin një ditë më vonë kishte komunikuar me Jeffrey Epsteinin përmes emailit, duke e njoftuar se kishte qenë në Shqipëri. Në dokumentin që mban datën 25 maj 2012, Jagland shkruan: "Jeffrey, jo, nuk kam telefonuar ende, kam qenë në Tiranë, në Shqipëri, kishte vajza të mrekullueshme atje." Në bazë të dokumenteve të publikuara nga Departamenti i Drejtësisë në SHBA, del se komunikimi i Thorbjorn Jagland me Epsteinin ishte i vazhdueshëm.